Klubi më i suksesshëm në vendin tonë si Gal Prishtina, sot ka mbajtur kuvendin e punës. Të praneshëm ishin 28 delegat nga 39 sa numërën klubi kryeqytetas. Para se të nisin punimet e këti kuvendi, të praneshmëve ju drejtua presidenti si Gal Prishtinës, Blerand Stavileci. A i tha se kjo ditë është një datë e veçantë, madje si pas ti, 23 janar është krem të shumë fesht për klubin Prishtinas, pasi që si pas Stavilecit, në këtë ditë rikujton momentet, sfidat e sukseset e periudës që po lën pas. Stavileci tha se kjo kuvend mund të quhet edhe jubilar, sepse si pas ti, si Gal Prishtina i arriti sukseset e para ndërkombëtare, jo vetëm për Kosovën, por në përgjithësi për sportin shqiptar. Ky kuvend sot mund të quhet edhe jubilar sepse vjen pas shumë përpjekjesh dhe sakrificash, jo vetëm për klubin, por edhe për sportin e Republikës së Kosovës, të cilin ne, bardhë dhe kaltërtit, ja solëm edhe sukseset e para ndërkombëtare, jo vetëm për sportin kosovar, por edhe për sportin shqiptar në përgjithësi. A i ka shtuar se ndjet krenar dhe respekt për të gjithë ata që shkrin djersën në sukseset e mëdha të Sigal Prishtinës. Presidenti i kampioneve të Ballkanit dhe Kosovës tha se orientimet e skuadrës prishtinase, sikurse në të kaluarën janë të qarta në misionin në shenjtë për klubin kryeqytetas. Stavileci thotë se Sigal Prishtina është ambasador i fuqishëm në arenën ndërkombëtare. Ndjehemi krenar dhe respekt për gjithë ata që falin ndjersën e tyre që të ketë shkëlqim Prishtina. Andaj me fanatizëm klubi ynë sot po edhe në të ardhmen do të numëroj, ruaj dhe mbaj me kujdes të gjitha sukseset. Pjesët gjitha këtyre që po numërojmë sot, jeni pashtu edhe ju të nderuar kuvendar e Musafir.